Mirë, zoti Zhulari, unë fakt nuk do doja ti mshoj as pak ti elementi, por më ngacmoi nga që ma tha, sepse për tjetër qëllimi ishte kjo bisedë. Tani, ju erdhi keq që nuk kishit një ftesë ju si kompozitori i asaj këngë, meqense edhe kënga e Manjolës e hapi atë pritje. Nuk e kam në këtë aspekt. Unë fakt kam qenë në një mbledhje të albautorit të shoqatës kompozitorë, në ato dhe e kam ndjekur direkt në telefon, por me sa duket veprimtari u organizua shumë shpejt, edhe ndoshta ftesat kanë qenë përgatitur më parë. Nuk është kjo për mua as pak. E kuptoj, jo, dhe unë nuk do doja që ti të flisni për këtë, pikërisht për këtë gjë. Unë mendoj që është, nëse ka diçka që i bashkon shqiptarët, është Bill Clinton, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është Bashkimi Evropian, ku ne të gjithë gjejmë gjuhën e përbashkët, gjejmë njëri tjetrin aty. Dhe unë në këtë rast as pak nuk kam. Edhe diçka tjetër. Këngëtaren e mirë njohur Manjola në Albani keni zgjedhur ju në atë kohë? Pra, si funksionon? Kompozitori zgjedh këngëtaren? Këngëtaren. Jo, është reciproke, por unë me Manjolën, kur kemi bashkëpunuar për atë këngë, kisha pasur edhe shumë bashkëpunime të tjera, dhe sidomos kemi pasur edhe një këngë po për Kosovën, e cila ka qenë jashtëzakonisht e suksesshme në gjatë luftës, dhe Manjola ka qenë një ndër ato këngëtarët që i kanë frymëzuar në luftë, i kanë frymëzuar njerëzit në luftën e Kosovës me këngën kushtuar Drenicës, plus që unë kisha punuar edhe shumë këngë të tjera të muzikës lehtë për punimet popullore me Manjolën, por gjatë bisedës që unë kam bërë me personin, me në gjatin i cili ishte ideator i koncertit, këngëtarët natyrisht që kanë qenë edhe sugjerimet e mia, por edhe të në gjatit i cili i aprovonte. Por sidomos bashkëpunimi me Manjolën është shumë i gjatë i imi. Kemi shumë punime në festivale, në prodhime ndryshme muzikore, aty kanë qenë dhe këngëtarë të tjerë shumë të mirë, ka qenë Kasetë Tusha, me cilin po kam ashtu shumë bashkëpunime, si me Manjolën, me Ledina Qelon, kam shumë bashkëpunime me të gjithë, me Francesc Radin, i cili nuk jeton, fatkesish është ndarë nga jeta, me Aleksandr Gjokën, një këngëtarë mrekullueshëm, në cilin në atë koncert, unë pata kompozuar një këngë, në mënyrën rock, e cila i kushtohet UÇK-s, dhe neve mendonim që ato vite mbas luftës, thonim që të drejtën për të kënduar, për luftën, për UÇK-n, për shtetin, për vendin tënd, e kanë gjithë rrymat muzikore. Nuk është, si thush, e drejtë, po themi vetëm e këngëve epike, por është e gjithë rrymave muzikore, edhe ati që këndon rock, edhe ati që këndon një balad, ose edhe ati që këndon një rrym pakt edhe më të moderuar, se cilje ka të drejtën, dëshiren dhe mundësin për të kënduar vendit ti, dhe aq më tepër motiveve të vendit tonë.